Në 24 orët e fundit në vënd janë kryer 482 testime, dyfish më shumë se një dit më parë, nga të cilet kanë rezultuar pozitiv me koronavirus 119 persona. Ministria Shëndetsis bëndë ditur se nga COVID-19 24 orët e fundit kanë humë bërjetën 4 persona, dërsa 125 pacientë janë shtruar në 2 spitalit COVID, duke quar numërin në e viktimave në 117 pacient që prej fillimit të pandemis. Se për këtë numrit të testimeve, shefja e epidemiologjis në Institutin e Shëndetit Publik, Silva Bino, U shpreh të hënën në ABC News se gjatë fundjavave ka shifra më të ulta të prekurish në krahasim me ditët e tjera të javës, kjo për shkak të numrit të ulët të testimeve. Shpërndarja gjeografike e rasteve me COVID-19 24 orët të fundit është si vijon. 69 raste në Tiran, 8 në Kavaj, nga 7 raste në Kryde të Pelen, 5 në Lejsh, 4 në Durës, nga 3 raste në Elbasan dhe Pogradec, nga 2 raste në Shkoder, Fier, Korç, Has, Lushnje, dhe nga një rast në Malakaster, Kamëz dhe Malsie Madhe. Ministria shëndetsis në përdicimin e fundit të shqifrave bënd të ditur si gjatë 24 orve të fundit, janë shëruar 25 qytetar duke quar numërin e tyre në 2397 që nga filimi epidemisë. Mbajtja e detyrueshme e maskës në ambientet e mbyllura dhe kudo ku nuk është mundur të ruajë distanca fizike, është apeli që vjen të bëjë Ministria e Shëndetësisë.